Italia do të vazhdoj të drejtohet nga Luciano Spalletti, pavarësisht eliminimit të turpshëm nga Euro 2024. Kështu të paktën konfirmoi presidenti i Federatës Italiane Gabriele Gravina në një konferencë për mediat nga Gjermania para nisjes për natë. Na vjen keq që nuk mundëm të jepnim tifozëve kënaqësinë që meritojnë. Jemi të zgjënjur që nuk mundëm të tregonim atë që dim të bëjmë dhe ata dhe këta djem bën në fazën përgatitore, tha Gravina. Me Spalletin kam folur gjëre gjatë. Nuk mendoj që është e mundur ta braktisim një projekt 3 vjeçar pas 8 apo 9 muajsh punë. Sigurisht që ka diçka për ndryshuar. Duhet ritëm nga të gjitha, mes të tjerash presidenti italian, duke konfirmuar Spalletin në krye të skuadrës së katërt.